Dy ekipet e shkëndisë dursit, të shkëndisë të dursit, a i para të rinjëve dhe a të rinjve, kanë fituar në deshjit e radhës nda ekipeve të lachit që sot ishin miq në durës. Ishe skuadra e para të rinjëve, e cila registroj suksesin e parë nda i lachianve, te e mbjullik të përbalje me fitore në minimale 1-0. zero. Kjo fitore në gjithë shkëndinë e dursit një pozicion më lartë në renditje në vënd të tetë në kuotën e 36 pikve. Me njërë më pas në fushën e blertë zbritën skuadrat e të rinjëve. Shkëndia e dusit e drituar nga Alfons Domi vinte në këtë përbalje me Lachin pas barazimit 1 me një arritur njavë më parë në Elbasan, nërsa Lachi vinte pas humbjes minimale në Lach për balë flamurtarit. Të rinë të shkëndisë të dursit arritë një fitore të letë për balë laqit, me rezultatin 4-0, me tre gola realizuar që në pjesën e parë dhe një gol në të dytën. Fitore e arritur e një gjithë shkëndin e dursit në kuotën e 32 pikve. Ndërko, rezultate pozitive në këte javë kanë marrë dhe dy ekipet e të utës për para të të rinë ekipi i parë të rinjëve që kryeson bindëshëm kampionatin e kësaj grupe moshe ka barazuar pa gola në transfertën përballë Olimpikut, ku me një pikë të marrë sot vazhdojnë dhe ruajnë kryesimin në kohën e 60 pikëve e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës me 56 pikë. Ndërkohë të rinjt kanë fituar 2-1 në fund të takimit duke konsoliduar pozitat në vend të 5 në renditje. Ndërkohë kampionatin e kësaj grupe moshe kryeson Vllaznia e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës.